të dashur bashkëbiseduës nga ana tjetër e ekranit. Lidhemi sot me këtë interpelancë të javës me ministren e arsimit, rinisë dhe sportit, zonjën Elvis Kushi. Bazuar në një kërkesë që ka ardhur në platformën e bashkëverisit nga një grup psikologësh dhe punonjësish social, në lidhje me shërbimin psikosocial në arsimin para-universitar në Shqipëri, çfarë realisht do të cili ministria si ky sistem kanë plan për të zhvilluar, sidomos në kushtet e pandemisë, ku e dim që shkollat kanë një nevojë të jashtëzakonshme për psikolog dhe punonjës social. Pyetjet tuaja unë ndërkohë i kam të regjistruara, por do t'i doja të jepja fjallën pikë së pari ministres për fjallën e hapjes dhe më pas kalojmë tek pyetjet tuaja. Ministre? Përshëndetje. Së pari unë ju falenderoj shumë për mundësinë që më jepni në këtë interpelant, sepse jemi mbledhur për një kauzë shumë të mirë. Sidomos në këto kohë, kur pandemia ka përfshirë gjithë globin, puna e punonjësve psikosocial bëhet shumë e rëndësishme, sidomos në institucionet tona arsimore, ku dhe situatat stresuese për nxënësit edhe për mësuesit janë akoma më të mëdha. Kështu që puna që bëjnë këta punonjës është shumë e rëndësishme se sa në situata normale. Në fillim më lejoni që unë t'ju prezantoj shumë shkurt situatën në cilën ndodhemi sot dhe ecurin apo ndryshimet që ka pësuar shërbimi psikosocial ndër vite. Në mënyrë pasaj që t'sjellim edhe risit apo t'i kuptojmë më qartë risit që t'sjellim ne së fundmi si Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Shërbimi psikosocial në Shqipëri ka filluar në vitin 2004. Por në 4 vitet e para, nga 2004 deri në 2008, ka qenë thjesht si një shërbim pilot dhe përfshinte vetëm psikologët. Më pas, në vitin 2013, ndryshimet dhe përmirësimet në këtë shërbim kanë ardhur duke intensifikuar me ritme të shpejta, dhe unë së pari do të ndalesha tek përmirësimi vazhdueshëm i akteve ligjore, sepse këto kanë qenë për shumë vite pengesë dhe ndryshimet që u bën e përmirësonin punën, sidomos për sa i takon vlerësimit të rasteve të nxënësve me problematika të ndryshme apo hartimin e programeve të specifikuara për situata të ndryshme. Po kështu, së dyti, përveç përmirësimit të legjislacioneve, apo akteve ligjore, shumë i rëndësishëm është dhe rritja e vazhdueshme e numrit të punonjësve të shërbimit social dhe të psikologëve. Kjo rritje e numrit ka ardhur si reflektim apo si përgjigje e problematikave që janë konstatuar në mënyrë të vazhdueshme në shkollat tona apo në përgjithësi në institucionet e arsimit para-universitar. Problematika që lidhen me dhunën, problematika që lidhen me bullizmin apo me trafikimin apo me nxënësit që kanë patur vështirësi në të nxënit e kështu me radhë. Pra, duke u konstatuar, duke u analizuar këtë situatë, ka ardhur domosdoshmëria rritja e numrit të punonjësve psikosocial në shkollat tona dhe është bërë në mënyrë graduale, është rritur nga viti në vit. Së treti, kemi edhe zhvillimin e vazhdueshëm profesional. Çka do të thotë që ne nuk jemi fokusuar gjatë këtyre viteve vetëm për trajnimin e mësuesve dhe rritjen e cilësisë së mësimdhënies, por jemi fokusuar edhe tek trajnimi i punonjësve të shërbimit psikosocial. E kemi parë dhe këtë domosdoshmëri. Madje së fundmi në strategjinë e re që po hartohet për vitin 2021-2026, pra strategjia e arsimit, e cila për pak muaj do të jetë gati dhe për procesin e konsultimit, këtu një nga prioritetet tona kryesore është pikërisht shërbimi psikosocial në përshkolla. Do të merren masa që punonjësit psikosocial madje të kenë edhe dhoma të posaçme në përshkolla me pajisjet e duhura në mënyrë që ky shërbim që i ofrohet nxënësve po dhe mësuesve tjetë sa më cilësor. Po kështu të hartohen edhe protokollet të standardizuara
në mënyrë që shërbimi që i ofrohet nxënësve në Tiranë, në Gjirokastër, apo në Shkodër, apo kudo të jetë pak a shumë i unifikuar për situatat të ndryshme. Po kështu dhe ajo që sapo thash, zhvillimi i mëtejshëm i kapaciteteve. Këtu ne do të punojmë fort në mënyrë që shërbimi psikosocial në përshkolla të jetë sa më profesionist dhe sa më cilësor. Për të dalë tani tek risit që kemi sjellë së fund, mi e thash edhe pak më parë, për shkak se situata e pandemisë, madje jo vetëm e pandemisë, por dhe tërmetet e vitit të kaluar, e kanë bërë të domosdoshme punën e punonjësit psikosocial në përshkolla. Dhe për këtë arsye, ne kemi nxjerrë një urdhër për organizimin dhe funksionimin e shërbimit psikosocial në institucionet e arsimit parauniversitar, i cili sjell tre risi kryesore. Së pari, dhe lajmi i mirë është që së shpejti do të dyfishohet numri i punonjësve psikosocial në institucionet e arsimit parauniversitar. Dhe ky urdhër, i cili së shpejti do të zbatohet dhe më pas do flasim edhe për procedurat, do të sjellë dyfishim të numrit. Ky është lajmi shumë i mirë dhe unë jam shumë e lumtur që ne së shpejti nuk do të kemi më një psikolog apo një punonjës të shërbimit psikosocial për 3, 4 apo 5 shkolla, siç ka qenë ndër vite, por do të kemi një punonjës për një numër më të vogël për dy shkolla, apo kur janë shkollat e mëdha edhe vetëm për një shkollë. Së dyti, përmirësohet dhe qartësohet mënyra e rekrutimit, pra emërimi, apo pezullimi nga detyra, apo largimi nga detyra për punonjësit psikosocial. Çka do të thotë që ne jemi bazuar në dy elemente kryesore që janë transparenca në rekrutim dhe e dyta meritokracia. Kemi vendosur disa procedura që fillojnë që nga konkurimi me dosje, më pas testimi me shkrim, më pas kemi intervistën e strukturuar, çka janë elemente që ne mendojmë i shërbejnë për zgjedhje së më të mirëve në këtë shërbim. Dhe e treta, risia tjetër që sjell ky urdhër, është pikërisht përmirësimi i përshkrimit të punës. Tashmë punonjësit psikosocial, po dhe drejtuesit, ata koordinatorët e rrjetit të tyre, do ta kenë më të qartë se çfarë kompetencash kanë, çfarë detyrime kanë, çfarë të drejtash kanë, në mënyrë që, siç e thash pak më parë, ky shërbim të jetë sa më cilësor dhe sa më profesionist në shkollat tona. Nuk e di, mund të flisja shumë e gjatë, po më basë është momenti tani për t'i dhënë fjalën. Shumë faleminderit ministrën, jemi shumë të kënaqur që pa e nisur mirë këtë interpelantë, kemi ndërkohë një angazhim të menjëhershëm nga Ministria e Arsimit, nësa kuptoj urdhri ka dalë javën e kaluar, kështu që besoj që edhe pyetjet që do të vinë nga psikologët edhe punonjësit sociale që kemi në linjë do të jenë pikërisht për të qartësuar këto procedura në lidhje me urdhrin. Falenderoj që në këtë interpelancë online sot në bashkangjiten dhe zonja Zamira Gjini, drejtoresh e përgjithshme politikave zhvillimit të arsimit në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis, gjithashtu dhe zoti Fiqëri Çeliku, i cili është drejtori burimeve njerëzore në drejtorinë e përgjithshme të arsimit. Sigurisht mund të ndihmojnë ministren në këtë bashkëbisedim që kemi ndërkohë duke u zhvilluar, dhe sigurisht mund të ndërhyjnë në linjë nëse duhet të ketë sqarime dhe detaje të nevojshme për të dhënë. Do t'ju jepja fjalën tani më psikologëve të nderuara në anën tjetër të ekranit. Për të paraqitur pyetjet e tyre, do doja të prezantoheshit paraprakisht dhe pastaj të vendosni të thoni fjalën pyetjen për ministrën. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Aniza Kotra, jam psikologe nga qyteti Korçës. Për mua është kënaqësi të jemi gjithë citatimi, ndaj se tani më lejon të përgëzoj për mundësinë dhe rëndësinë që po jepni shërbimit psikosocial. Unë jam e interesuar për të qenë pjesë e këtij shërbimi, ndaj më lejoni të drejtoj një pyetje, cilat janë kriteret për punësimin e punonjësve të rinj në shërbimin psikosocial? Po, atëherë të falenderoj shumë për pyetjen.
urdhri i ka të përcaktuara shumë qartë të gjitha kriteret që duhet të plotësojnë kandidatët e interesuar, duke i dhënë kështu mundësi çdo psikologu apo punonjës social që ka një diplomë të nivelit të dytë për të qenë pjesë e këtij procesi. Kriteret janë edhe të përgjithshme, edhe të veçanta. Për sa i takon kriteret të përgjithshme, ato janë njësoj si dhe kudo në administratën tonë që punësohen të rinjë dhe të reja. Duhet të jetë shtetas shqiptar, të ketë zotësi të plotë për të vepruar, të mos ketë probleme në lidhje me dënime të formës së prerë për kryerje një vepre penale e kështu me radhë. Ndërsa për sa i takon kritereve të veçanta, ne kemi vendosur në radhë të parë pajisjen me një diplomë të nivelit të dytë të studimeve në fushën përkatëse, pra për psikologji apo për punë sociale, gjithashtu të ketë licencë të ushtrimit të profesionit, të jetë pjesë e urdhrit përkatës, siç është urdhri i psikologut, të zotëroj njohuritë kompjuterit, kuptohet ato më baziket, dhe nëse zotron gjuhtuaja, pa tjetër që ky është një avantaj. Ne në urdhër, në shtojcën e urdhrit, i kemi përcaktuar qartë pikët që kandidati mund të marë për se cilën për këtyre kritereve. Kështu që besoj që nuk do ketë vështirësi dhe prandaj thash që ka transparent, sepse në fund të procesit të paktën tek pjesa e parë, kur konkurimi është me dosje, çdo kandidat mund të bëj vetë vlerësimin se sa pikë merë gjatë këti procesi. Pastaj është testimi me shkrim dhe intervista që kanë dhe ato një sasi caktuar pikësh. Faleminderit Aneza për pyetjen, faleminderit Ministra për përgjigjen. Mund të vijojmë me pyetjen tjetër? Premier Milinda Zgjana, jam 32 dhe vi nga Tirana. Formimi im profesional është në fushën e psikologjisë. Unë kam mbyllur me sukses ciklin e parë dhe të dytë të studimeve pranë Universitetit të Tiranës dhe jam psikologe këshilluese. Aktualisht unë jam duke ndjekur një master të dytë në nivelin profesional, psikologi shkollore zhvillimore, gjithashtu unë jam antare e urdhrit të psikologut, kam mbyllur me sukses periudhën e praktikës profesionale të supervizuar. Pyetja ime konkrete për ju është, për ne që jemi antarë të urdhrit të psikologut dhe jemi me formim psikolog, por ndërkohë jemi në proces licencimi, a do kemi mundësi punësimi? Po, të falenderoj shumë sepse kjo pyetje është shumë e rëndësishme që ta sqarojmë, për arsye sepse ne i kemi lejuar hapësirat që edhe në rastet kur kandidatet nuk e kanë licencën përkatëse, ato të jenë pjesë e procesit të konkurimit. Pse e kemi bërë këtë? Ne jemi të ndërgjegjshëm që pajisja me licencë nuk është vetëm vullnet i kandidatëve apo i psikologëve. I dim vështirësitë që kemi patur gjatë kësaj periudhe, sidomos gjatë pandemisë, ku shumë provime licencimi janë shtyrë dhe nuk janë realizuar, kështu që ne nuk mund t'i penalizojmë kandidatët vetëm për këtë arsye. Prandaj, kriterin e licencës ne e kemi vendosur aty, por nuk është i detyrueshëm. Nëse një kandidate e ka licencën, natyrisht kjo është avantazh. Nëse dy kandidat janë me kushte plotësisht barabarta, ai që ka licencën do të jetë natyrisht më i favorizuar, por ama ne nuk i përjashtojmë nga procesi dhe ata që për arsye objektive nuk janë pajisur dot me licencë. Dhe përveç kësaj, dua të theksoj dhe një detaj tjetër, për shkak se në disa bashki të vendit, në disa zona mund të ketë raste kur kandidatët jo të gjithë i plotësojnë kriteret që kemi vendosur dhe ato të detyrueshme, siç është për shembull pajisja me një diplom masteri. Dhe në këto raste, pra nëse në zona të caktuara nuk ka kandidat, po ndërkohë ka vende vakante, atëherë ne kemi lejuar që të bëhet një shpallje e dytë, një proces i dytë ku këta persona, këta kandidat që nuk e plotësojnë këto kriter, të mund të punësohen me kontratat të përkohshme. Natyrisht me kontratat të përkohshme e para për t'i dhënë kohë që të përfundojnë ciklin e plotë të studimeve dhe pastaj të konkurojnë përsëri, por për të mos lënë vendet vakant. Pra dhe atyre i jepet një shans, po dhe nxënësit natyrisht do të marrin shërbimin. Kështu që në ato zona ku ka vende vakante dhe ka kandidat që nuk i plotësojnë kriteret, ne e kemi lejuar që
përkohësisht këta të punsohen. Perfekt. Marrim një pyetje tjetër, lutem. Unë jam Monika Shyti, jam nga qyteti Hiqës dhe jam e profesion punonse sociale. Aktualisht unë punoj në një organizatë. Së pari dua falenderoj për organizatën, për gatishmërinë. Atëherë, pyetja ime në fakt lidhet me procedurat e konkurimit. Nëse si do të realizojmë këto procedura? Nëse është mundur një informacion pak më detajuar në proces? Atëherë, siç e thash pak më parë, urdhri i ri siguron edhe transparencë edhe meritokraci. Dhe prandaj dua t'i përsëris dhe një herë ato detaje që thash pak më parë. Në procesin e konkurimit kemi tre faza. Fillimisht është konkurimi me dosjet, sipas kritereve të përcaktuara dhe në urdhër ju do t'i gjeni tek shtojca përkatëse edhe kriteret edhe dokumentat që duhet të dorëzoni. Dorëzimi i dokumentacionit bëhet me postë, pasi në drejtoritë përkatëse rajonale të jetë shpallur ky konkurim. Më pas, pasi kandidatët kanë marrë pikët përkatëse sipas dosjeve, më pas është testimi me shkrim dhe këtu ne kemi patur një bashkëpunim të ngushtë dhe me Agjencinë e Sigurimit të Cilësisë për Arsimin Parauniversitar, që gjithashtu në bashkëpunim edhe me përfaqësues të Fakultetit të Shkencave Sociale, janë hartuar programet sipas të cilave kandidatët dhe do të përgatiten. Pra kemi përcaktuar programin orientues për psikologun shkollor, programin orientues për punonjësin social, si dhe janë përcaktuar pyetjet. Pra kemi fondin e pyetjeve për psikologun shkencor 200 shkollor, më fal 261 pyetje me 3 nivele vështirësie dhe po ashtu dhe fondin e pyetjeve për punonjësit social 253 pyetje me 3 nivele vështirësie. Gjithçka pra është gati në mënyrë që kandidatët përpara se të shkojnë në testimin me shkrim të kenë të gjitha materialet në dispozicion për t'u përgatitur. Procedura e rekrutimit ndiqet nga një komision ad hoc i ngritur nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis, me përfaqësues edhe nga Ministria, edhe nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në Arsimin Parauniversitar, po ashtu dhe nga Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit Parauniversitar dhe drejtoritë rajonale që ne kemi në zona. Kështu që është menduar që ky komision ad hoc të ketë përfaqësues të gjitha niveleve për të garantuar pikrisht atë që thash. Edhe transparencën, edhe meritokracinë në punësimin e kandidatëve, në rekrutimin e kandidatëve. Faleminderit ministre, besoj Monika e mori përgjigjen për pyetjen e saj dhe i urojmë më të mirat në këtë proces konkurimi. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Më lejoni të prezantohem, jam Kristina Sauli. Funduar dy cikle studimi, bachelor edhe master në psikologji. Aktualisht jam në FIER dhe dëshiroj të bëhem pjesë e sistemi psikosocial në shkolla. Pyetja ime për ju është, kur do hapen procedurat e konkurimit? Po, bërë shumë mirë që e bëjmë këtë pyetje në mënyrë që kandidatët të respektojnë afatet që janë shumë të rëndësishme, sepse shpeshherë ne ka ndodhur që vetëm për shkak vonesash, kandidatë që kanë qenë shumë të mirë, shumë cilësor, kanë humbur mundësinë e punësimit. Kështu që këto do të jenë natyrisht edhe të qarta dhe të postuara në faqet zyrtare të drejtorive rajonale, gjithashtu edhe të Ministrisë së Arsimit, por gjithsesi më lejoni që t'i theksoj edhe sot për kandidatet e interesuara. Së pari kemi datën 30 tetor tani kur drejtoritë rajonale të arsimit parauniversitar shpallin njoftimin për pranimin e dosjeve, për pranimin e kërkesave. Dhe deri në datën 10, kandidatët që dëshirojnë të marrin pjesë në konkurs duhet të dërgojnë dosjet e tyre në drejtoritë rajonale të arsimit parauniversitar, sipas zonave përkatëse. Tashmë e dim që ne kemi 4 drejtori rajonale
dhe çdo bashki, çdo qytetare e di shumë mirë se cila është, sepse këto janë edhe të qartësuara në faqen zyrtare, sepse pra ku duhet ta dorëzoj dosjen, ku duhet ta nisi dosjen e cila duhet bëhet me postë. Dokumentacioni duhet niset me post pra tek drejtoria rajonale e arsimit pas para universitar që i takon zonës tuaj. Në brenda datës 15, drejtoritë rajonale dërgojnë elektronikisht dhe zyrtarisht në drejtorinë e përgjithshme të arsimit para universitar listat e kandidatëve të kualifikuar, duke përcaktuar për çdo kandidat zyrën vendore të arsimit para universitar ku dëshiron të konkurrojë dhe pikët e dosjes. Dua t'ju theksoj edhe një herë që data finale deri në të cilën ju mund t'i dorëzoni dokumentat është data 10, pra mos harroni që tek zarfi që ju do dorëzoni data duhet të jetë 10. Nëse i dorëzoni pastaj datën 11 do të jetë më e vështirë. Do të jetë e pamundur për t'u pranuar. Më pas në datën 20 nëntor, ora 10 do të organizohet procedura e testimit dhe vlerësimit të kandidatëve bazuar në listat përfundimtare pas trajtimit të ankesave. Pra, siç e thash edhe një herë, drejtoritë rajonale pasi marrin të gjitha kërkesat, bëjnë vlerësimin paraprak të kandidatëve që plotësojnë kriteret dhe afishojnë listën e kandidatëve që janë kualifikuar, pra që e kanë kaluar me sukses fazën e parë. Nëse ka ankesa për problemat, për gabime që mund të ndodhin, kandidatët duhet të jenë shumë të kujdesshëm dhe të vëmendshëm në mënyrë që t'i bëjnë këto ankesa brenda afateve të përcaktuara. Dhe në datën 25 nëntor, pra pasi në datën 20 nëntor është bërë testimi me shkrim, në 25 nëntor shpallet lista e të kualifikuarve dhe grafiku i intervistave. Pra secila prej jush, secili prej jush do të njoftohet zyrtarisht nga drejtoritë rajonale të arsimit para universitar në lidhje me datën kur është intervista juaj. Dhe patjetër që duhet ta respektoni, prandaj jeni të kujdesshëm me emailet, me komunikimin që do të keni me përfaqësuesit e drejtorive rajonale. Dhe para shpalljes së vendeve vakante nga zyrat vendore të arsimit para universitar, sistemohen fillimisht punonjësit aktual, punonjësit që janë në sistem, dhe më pas vendet vakante do të plotësohen nga kandidatët e rinj, pra që hyjnë për herë të parë në sistem. Faleminderit, ministre, besoj Krisalda ka marrë qartësisht informacionin përsa i përket këti procesi. Duhet të përgatiteni, sepse ndërkohë keni një testim i cili është pas ditësh. Vjoj me pyetjen tjetër, lutem. Ministria juaj ka dhënë një rëndësi shumë të madhe shërbimi, si një pjesë shumë e rëndësishme e sistemit arsimor. Gjithashtu ju keni dhënë dhe një urdhër që për ne ka qenë shumë i qartë dhe orientues, ndaj ju falenderoj shumë për këtë pjesë dhe ju uroj suksese të gjithëve. Shumë faleminderit ju dhe doja të shtoja edhe diçka që para pak ditësh unë zhvillova në ministri një takim edhe me përfaqësues të shërbimit psikosocial që janë aktualisht në sistem. Pikërisht për të njohur me problematikat, me shqetësimet, si mund ta përmirësoj më mirë punën e kështu me radhë. Dhe ju garantoj që kemi një ekip tashmë që është vërtet profesionist, kanë krijuar një eksperiencë ndër vite dhe janë shprehur shumë të gatshme për t'ju mbështetur ju punonjësve të reja që do të jeni nesër pjesë e shërbimit psikosocial, në mënyrë që të ketë edhe harmoni, në mënyrë që të ketë edhe bashkëpunim. Pra, kërkesa ime është që pasi të filloni punën, ato nga ju që do të kenë mundësi të fitojnë konkursin, bashkëpunimi me punonjësit psikosociale që janë tashmë në sistem tjetë sa më ngushtë, sepse rezultatet do të jenë më të mira nëse do ketë harmoni, madje jo vetëm me punonjësit aktuale, po dhe me të gjitha ekipet tona në përshkolla, të mësuesve, drejtuesve, të inspektorëve, punonjësve në zyrat vendore arsimore, sepse tash sa më shumë sinergjit kemi në këtë proces, aq më mirë do të jetë për nxënësit dhe për mësuesit. Shumë faleminderit, ministre. Më vjen jashtëzakonisht mirë që shohim në anën tjetër ekranin kaq energji reja të cilat me pozitivitet duan që të bëhen pjesë e sistemit arsimor në Shqipëri dhe të sillin më të mirën e tyre në këto procese
rritjen e fëmijëve dhe të ardhmes tonë, sigurisht duke i kujdesur dhe duke qëndruar pranë në këto momente që janë të vështira, por që ne do të i kalojmë me vullnet, me dëshirë, me pasion dhe me këmbgulje. Do t'ju falenderoj e zakonisht shumë, falenderoj ministren Kushi që është sot me ne dhe u bë pjesë e kësaj interpelante, falenderoj grupin e psikologëve dhe punonjësve sociale të reja, të cilat bën të mundu këtë interpelancë duke kërkuar me ulm që ta kishim ministren së më parë nëpërmjet interpelancës në platformën e bashkëqërisë. Ju ftoj që çfarëdo çështje problematik që doni të ngrini, platforma e bashkëqërisë së Shqipërisë që duam është atje. Dhe ne ju presim në interpelanta të tjera për çështje të tjera të cilat duhet të sensibilizojnë, po dhe të japim zgjidhje shumë problemeve që na shoqërojnë në përditshmërinë tonë. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe ju uroj shumë suksese të gjitha kandidatëve. Suksese në provimin e arshëm. Mirupafshim, ditë të mbarë. Faleminderit.